Eliona ka një histori me nanën edhe motrën e saj që i kanë vdek. Benita, për menim tem, Benita një selake e madhe. Toni, apo Tonej, një djalë premtues, një asi gjyshit që të në kohën rrike qështu, edhe që i analizoj ke çka janë të bo nipat edhe mesat. Do më thonë që ka që është puna e mentorit, për mendim temin ja kisha jo vizën me njëherë që njovën e parë. Mas nej Linda Rej. Linda Rej një verzion i Edona Jamesit dyshit, kushtrimin unë për vete kisha pos qef me po deri në finale. Edi Kuqi. Edi ka ardhë me një lloj para përgatitje prej Big Brotherit kalum, prej edicionit kalum treshit Big Brother VIP Kosova. Sërqi, tu jo pasi fjallë të katunit, tu full fjallë të katunit, po këto fjallë të katunit nuk dhezin. Është një shok i ngushtë i Bejtis, Londrimi, edhe kush është me Bejtin, po menej që djegët. Sa ka qenë mirë me u mirë me problematikat e qytetarëve për çka dhe e kanë votu. Leonora Jakupi më dok një verzion 2.0 i Afërdita Paqaradës, të në kohën të i thonë bukur, shumë bukur, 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 të mos jop shumë analiza detajume, të thellume, sikur se Ulta Gixhari në këtë rast.